Vjeshta, nga Linda Dervishi, interpreton Artemis Prifti. Po zbret vjeshta, në tokë të shenjtë, me ngjyrat diell e gjak, në gjinjtë e mi, zjen kulloshtra, boi drandofili dimërak. Në përthithat, vjen më shpërthy, më shtivena vetëmia, i zjartë. Dora jote, parajs që më pretë, e shtrydhë malin e pjekur, e të vakët. Gishtat në qumësht tjetës, i stërpik me buzët e pshlagët. Gjamat e shpirtit fluturojnë, oh, esh, diku, larg. Gjethe dafinash, në aromat e tokës, në vështrimin e Zotit.